Disa ditë më parë është ndarë nga jeta në moshën 74-veçare shkrimtari i Pëllumba Goldi. Mësuesi, intelektuali i shuar dhe veprimtari i palodhurit i gjitha aktiviteteve kulturore dhe artistike, autorit disa librave kanë dëruar jetë duke lënë pas shumë dhimbje tekmish dhe të afrëmit e ti. A i lindi në qytetin e Bilishtit në 3 mars të vitit 1923, ku zhvilloi dhe shkollën fillore atë të, të mesme. Studimet e larta i vjojë në vitin 1957 në fakultetin e gjullet tërsis në Universitetin e Tiranës. Në karirën e ti si mësues, shënon 30 vite si drejtori shkollës në Ndjëqare në fshatin vishocic të bashkisë dhe volit, si dhe si mësues në fshatrat miras dhe vranisht. Në vitin 1997, Agoli u zjot me konsensus si kryetari shpëtimit të bilishtit, A i ka që gjithashtu dhe kryetari i konfederatës sindikaliste të devollit, si dhe antari kshilit bashkjakë. Për pun të mirë është dekoruar me titut të ndryshëm nga klubi i Balkanit me titullin Krenaria e Shoshatës Devoli. Një fustitër në të cilën ka lëvruar pëllumba golli ka qëna ajo e gazetaris, ku për disa vite e punoj si korespondenti gazetës mësuesi, Korça Devoli, Bilishti e të tjerë. I veçant ka që një dorshkrim që autori ka lënë, librin me shënime dhe sem bëgjarit e vitit 1997. Agoli la pas një veprimtari të pasur letrare me botimin e disa librave, kryesisht për fëmi si miqë të mirë në udhëntime, gjëjgjëza për fëmi, mendo pak se do të gjeshë, dhe librin me thënje të mençura në, në titullin Gjus Mëshekulli në kërkim të fjales të mençur, që ishin dhe botimet e timet të fundit të cilat nësi televizion patë fatin e mirë që t'i promovonim dhe për cilin për teleshikuesit mesaje që e ishpërndante në përmjet teksteve të ti. Shkrimtari Pëllumba Goli ka qënë mik dhe i televizionit tonë si dhe iftuar në disa biseda në studio, ku kemi diskutuar në bifushën e letërsis dhe arsimit. Stafi Radio Televizionit Korqa i shprejnë ngushëllimet më të sinqerta familje së shkrimtarit për humbje në njeri të tyre të shtrend.